Përshëndetje miq. Mirë se u takuam në këtë mësim të ri. Në këtë mësim për zgjidhjen e testit numër 3, një modeli testi numër 3 për klasën e 10 në lëndën e informatikës në për gjimnazin. Pra, për kurrikulën e gjimnazit. Ky është një test model, por të gjitha testat mund të hartohen duke u bazuar pikërisht në këtë. Një test i cili bazohet kryesisht në tematikat programimi dhe algoritmika, si dhe tematika gjuha e programimit Java. Dy tematikat e fundit që kanë bënë me programin e klasës 10 në kurrikulën e klasës 10 gjimnaz, pra dy tematikat e fundit për kurrikulën e gjimnazit në lëndën e TIK apo në lëndën e informatikës. Le të shohim pa humbur kohë këtë test, i cili është një test i konceptuar sipas pyetjeve kryesisht që ndodhen në fund të librit, të çdo teme mësimore në fund të librit, por dhe ushtrimeve që bazohen pikërisht në këtë temë dhe që ose të ushtrime të paraprta me to. Atëherë le të vazhdojmë pa humbur kohë me zgjidhjen e këtij testi. Pyetjet e para kryesisht janë pyetje teorike me zhvillim të shkurtër, pra një fjali deri dy fjali. Tregoni tre llojet apo tipet algoritmeve sipas organizimit të veprimeve. Algoritmat, për sa i përket mënyrës së kryerjes së veprimeve, neve i ndajmë dhe e zhvillojmë këtë ushtrim, i ndajmë në tre kategori, pra ne mund të thoshim i ndajmë në tre kategori, në tre kategori, pra kryesisht dhe këtu unë po bëj një formatim tjetër. Pra, shkrimin mund të marrë me një ngjyrë shile të hapur që tregojnë zgjidhjet dhe shkrimin bold. Po, atëherë vazhdojmë. Një, mund të themi një linear, pra ne i ndajmë në tre kategori linear. Që janë algoritmat linear? Algoritmat linear janë pikërisht ato algoritma ku veprimet renditen njëri pas tjetrit, ku çdo veprim kryhet vetëm një herë. Pra, ne mund të thoshim këtu veprimet renditen njëri pas tjetrit, ku çdo veprim dhe çdo veprim dhe çdo veprim kryhet ose realizohet vetëm një herë. Vetëm një herë, dakord, pa e bëjmë. Vetëm një herë. Problem formatimi, ne po mund të thoshim ABC, këtu do jetë pikë tjetër. Pra, po, në këtë rast kjo do ishte e sakta, pra kategoria e parë. Janë algoritmat linear. E dyta, të degëzuar, algoritmat të degëzuar, pra të degëzuar. Të degëzuar sipas vlerës së kushteve logjike. Sipas vlerës së kushteve logjike, kryet një varg veprimesh apo një varg tjetër. Pra, ne kryem një varg veprimesh, kryethemi ne ose realizohet, kryet një varg veprimesh, kryet një varg veprimesh apo një varg tjetër. Apo një varg tjetër. Është e qartë dhe kategoria e tretë e algoritmeve, ne mund të thoshim algoritma ciklik. Çfarë? Tre janë llojet algoritmave: linear, të degëzuar dhe ciklik. Algoritma ciklik. Çfarë algoritma ciklik? Një ose më shumë veprime kryen në mënyrë të përsëritur. Pra, ne mund të themi një ose më shumë veprime
shkryhe në mënyrë të përsëritur. Besoj se është e qartë dhe pyetja. Themi sa që e dharuar pyetja e parë, pra 3 sipas mënyrës së sipas mënyrës së kryerjes së veprimeve, në algoritmat i kemi ose i ndajmë në 3 kategori kryesore: algoritma linear, algoritma të degëzuar dhe algoritma ciklik. Këta mund t'i formatoja dhe ndryshe për të marrë një output akoma dhe më të mirë, formatizim më të mirë të paraqitjes së dhënave, dhe që ju të dashur shikues të jeni më të qartë. Po, besoj se është e qartë formatimi që po bëj. Në rregull. Pra, tre janë llojet kryesore të algoritmave: linear, të degëzuar dhe ciklik. Kjo, themi se pyetja e para është e zavuruar, kalojmë menjëherë te pyetja e dytë. Cilat nga opsionet më poshtë tregojnë një gjuhë programimi të nivelit lart, një pyetje fare elementare, një pyetje teorike që mjafton që nxënësit të ketë lexuar këtë temë mësimore dhe nuk do të ketë problem pastaj në gjetjen e përgjigjeve të sakta. Atëherë, këtu pyetja është krijuar në numrin shumës, cilat nga opsionet më poshtë tregojnë një gjuhë programimi të nivelit lart. Gjuha binare e makinës, pra gjuha me 0 dhe 1, kjo nuk është një gjuhë niveli lart. Programimi në fillim është bërë pikërisht në këtë mënyrë, me vargjet e zerove dhe njësave, ose stringjet e zerove dhe njësave, thoshim neve ndryshe. Por programimi me këtë mënyrë është një programim jashtëzakonisht i vështirë dhe kishte mjaft probleme për sa i përket erroreve. Për këtë arsye, gjuha binare e makinës, që një ndryshe si gjuha MEM e makinës, pra gjuha me cilën gjuha kryesore me cilën me të cilën e njeh një kompjuter, është pikërisht gjuha binare e makinës me 0 dhe 1, dhe është një gjuhë niveli të ulët, pra nuk është një gjuhë niveli të lartë. Gjuha basic, po. Gjuha basic është një gjuhë programimi e nivelit të lartë, së bashku me gjuhën C++. Një ndryshe si gjuhë të orientuar në objekt, në fal, ose pra gjuhë të orientuar në objekt. Janë gjuhë nivelit të lartë. Gjuha assembler gjithashtu nuk është një gjuhë e nivelit të lartë. Ajo ishte pasuese, mund të themi, e gjuhës binare të makinës, ku vargjet ose stringjet e numrave me 0 dhe 1 u zvendësuan pikërisht me stringjet apo me komanda, me fjalë të shkurtra të gjuhës angleze, por që dhe kjo gjuhë assembler më vonë njohi dhe kjo solve disa probleme për faktin e thjesht sepse në mjaft programe që ndërtoheshin me këtë gjuhë shfaqeshin errore dhe gabime të shumta. Dhe pyetja e dytë u zgjuar, një pyetje teorike elementare, ne u zgjatëm pak në shpjegim dhe argumentimin e tyre, pra duke dhe një përshkrim të shpejtë të gjitha këtyre gjuhëve të programimit nga ana teorike. Atë kalojmë te pyetja e tretë. Tregoni kuptimin e bllokeve standard. Atëherë, objekti i parë është pikërisht rombi. Çfarë tregon rombi? Rombi tregon degëzim. Pra ne mund të themi përcaktohet degëzimi i veprimeve. Degëzimi i veprimeve. Përcaktohet degëzimi i veprimeve. Të mëtejshme. Të mëtejshme duke pasur parasysh kushtet e shënuara në këtë blok. Prezje, duke pasur parasysh kushtet e shënuara në këtë blok. Nxënësi si mund ta zgjeroj akoma dhe më shumë pyetjen duke thënë që sa herë që kemi një romb apo këtë objekt gjeometrik, pra sa herë që kemi degëzim përdoren strukturat if else apo if else if. Pra sa herë mund ta zgjerojmë akoma? Sa herë që kemi degëzim
përdoret struktura if, përdoret struktura if, apo if, else, if, e kështu me radhë. Kalojmë tek objekti tjetër, çfarë është trapezi me bazë të madhe poshtë apo me bazë të vogël sipër. Trapezi me bazë të madhe poshtë tregon pikërisht shkrimin e vlerave, pra shtypjen, printimin, themi, afishimin e vlerave të variablave të shënuara në këtë blok. Ne mund themi shtypen, afishohen, shtypen. Në kvapa mund thoshim afishohen, presje, printohen, është njëta gjë, printohen, pra shtypen, afishohen apo printohen, vlerat e variablave të shënuara në këtë blok. Vlerat e variablave të shënuara në këtë blok. Të shënuara në këtë blok. Vazhdojmë dhe tek elipsi, çka tregon elipsi? Elipsi, ne me gjithnjë kemi thënë që elipsa tregon në fillimin algoritmin apo fundin e algoritmit. Tregon fillimin ose tregon fillimin ose fundin e një algoritmi. Pra, dhe u e zërua dhe ushtrimi i tretë, mjaft mirë i sqaruar, dhe si mund ta për çdo element, pra për çdo blok standard mund të japë akoma dhe më shumë sqarime, por edhe nëse kaq, edhe nëse shton kaq dy fjali ose një fjali dhe ta sqaroj sakt pikërisht kuptimin e çdo bloku, është themi se ushtrimi është i ezauruar. Kalojmë pikërisht tek pyetja e katërt, jepni kuptimin e vektorit. Çfarë kuptojmë me vektor? Kjo pyetje, pyetja e katërt, zë një vend shumë të gjerë për interpretim, pra le vend për interpretim të gjerë. Kjo varet pikërisht nga ndënsi, ne do mundohemi ta përmbledhim pikërisht këtë pyetje me fjali të shkurtra, atëherë kalojmë në zgjidhje pa në interpretim, pa humbur kohë, çfarë janë vektorët? Vektorët nuk janë gjë tjetër. Vektorët nuk janë gjë tjetër, një grup elementësh të renditur të të njëjtit tip. Pra, vektorët janë një grup elementësh të renditur nën të njëjtin tip ose të njëjtit tip, të njëjtit tip të dhënave, të dhënave, dhe të njëjtit tip të dhënave, çdo element ku çdo element mund të thoshim tu ku çdo element ku çdo element pra dhe një ku çdo element njihet me emrin antar, antar i vektorit dhe ka një pozicion dhe ka një pozicion ka një pozicion të caktuar që tregohet nëpërmjet një indeksi. Pra, që tregohet nëpërmjet një indeksi. Që tregohet nëpërmjet një indeksi. Ndryshe vektorët njihen si variabla të indeksuar. Si variabla të indeksuar. Besoj se është qartë, vektorët janë një grup elementësh të renditur të njëjtit tip, të dhënave, ku çdo element njihet me emrin, ku çdo element njihet me emrin antar i vektorit.
bëjmë korrektimet për kace, dhe ka një pozicion të caktuar që tregohet nëpërmjet një indeksi, i për shembull. Ndryshe vektorët njihen si variabla të indeksuar, dhe ata janë adresa në kujtesën qendrore. Dhe mund të gjithashtu dhe tregojnë ose janë dhe janë adresa të kujtesës qendrore. E bëjmë edhe këtë zgjerim. Dhe janë adresa të kujtesës qendrore. Dhe janë adresa të kujtesës qendrore. Besoj se qendrore. Besoj se është e qartë. Ne pak a shumë e kemi dhënë kuptimin e vektorëve, por për ta zgjeruar akoma dhe më shumë, neve mund të shkruani, mund të themi që vektorët karakterizohen nga tre elementë. Vektorët karakterizohen nga tre element kryesor, ose tre përbërës kryesor, dy pika, mund thoshim këtu elementi i parë një, tipi i të dhënave, presje, dy, mund të thoshim emri i vektorit dhe tre vlerat ose inicializimi këtij vektori dhe tre vlerat përkatëse të ti, të antarve të ti, më foshim të antarve të ti, shkruajtja me e sjell problemet dhe vështirësinë në shkrimin e shpejt, por gjithsesi, të antarve të ti që njihen me termin inicializim. Inicializim i vektorit. Kjo është pak a shumë kuptimi plot i vektorit, ne po marrim një shembull. Pra i vektorit dhe tre ble përkatëse të antarëve të tij që njihet me emrin inicializim, që njihet me termin inicializim i vektorit. Korrektojmë me një fjalim, po. Për shembull, unë mund të merja këtu, për shembull, një vektor, mund të merja emërtimin e një vektori, pra vektorët karakterizohen nga tre element kryesor, gjatë deklarimit të tyre, dy pika, një tipi të dhënave, dy emri i vektorit, shumë gabime, gjithsesi në shkrim plas, emri i vektorit, dhe treta, vlerat përkatëse të antarëve të tij që njihet me termin inicializim i vektorit. Për shembull, ne mund të marrim këtu një deklarim vektori, mund të thoshja lista, për shembull, lista. Stop. Emri i vektorit, do marr tipin e dhënave, për shembull, e kalon këtu, këtë shkruajmë me ngjyrë jeshile. Për shembull, mund thoshja tipin e të dhënave, në rastin tonë do thoshja string, bie fjala. String, lista, çdo vektor përshkruhet nëpërmjet klapave kuadratike, lista, unë në brenda këtyre klapave kuadratike, katrore, neve japim përmasën e vektorit ose numrin e elementëve, antarëve, nga sa antar përbëhet ky, për shembull lista 3 me 3 elementë ose me në barazim me 3, dhe këtu bëjmë një inicializim
për shembull do thosha, më qenë se kemi dhëna të tipit 3, të gjitha dhëna të tipit 3 përshkruhen nëpërmjet klapave, nëpërmjet fojnzave çift, mund thosha për shembull ana, luajmë fojnzën çift, presje, çantar ndar nga tjetri në një presje brenda klapave gjarpërushe, besa, fojnë çift e mbyllim, presje dhe po marrim edhe një element tjetër, sonja. E mbyllim klapën qapërushe, pik presje. Në këtë rast ne kemi bërë një deklarim të këtij vektori. Dhe unë i bëj një formatim tjetër për të dalluar më mirë ju të shembulli. Mund ta la dhe kështu. Ky është një deklarim i një vektori. Në këtë rast unë kam bërë një deklarim për këtë vektor, string lista me tre element, barazim me ana, besa, sonja. Është e zaruar pyetja 4, kalojmë te pyetja 5. Qëtë kursim dhe ko, tregoni kuptimin e termit ide. Qa kuptoj me ide? Atë e kalojmë pa unë burkon në këtë shpigim të ides. Unë ta shpjegojmë të pak më shkurt, se pyetja 4 e cila në hëngri pako sepse u shqarua dhe u shpjegua në kuptimi i plot, pra në mënyrë të plot, themi. Atë e qfarë është një ide? Ide është akronim. IDE është akronim, për e bëj këshu, është akronim, ose shkurtim, i Integrated Development Environment. Integrated Development Environment. Development Environment Integrated është akronim i Integrated Development Environment, do të thotë mjedisi i integruar i zhvillimit të aplikacioneve dhe programeve, dhe në gjuhën dhe në gjuhët e programimit dhe në gjuhët dhe në gjuhët e programimit dhe në gjuhët e programimit është një pjesë nevojshme nevojshme, është një pjesë e nevojshme është një pjesë e nevojshme, mund të themi për është një pjesë e nevojshme programi për ndihmën në shkrimin e dhe zhvillimin e kodeve. Pra, dhe është një pjesë e nevojshme programi, mund thoshim programi për të ndihmën në shkrimin dhe zhvillimin e kodeve. Zonë zonë kuptimi i tillë, këto lloj mjete janë të shumta. Për shembull, ne mund të përmendim CodeBlocks, Dev C++ etj etj. Për shembull, mund të thoshja CodeBlocks. Dev C++ etj. E tjerë. A ne mund të azironim akoma dhe më shumë pyetje, përmes IDE është i program që përmban një kod editor, një compiler ose interpret, si dhe një debugger, dhe më thënë. IDE, mund thoshim, IDE, neve mund të thoshim, IDE është një program që përmban një kod editor, një program që përmban një kod editor. Editor është një program që përmban një kod editor, përmban një compiler ose interpret. Dhe një debugger, pra dhe një debugger që aksesohet përmes një ndërfaqësi grafike.
që aksesohet përmes një ndërfajsi grafik. Toolbari i një IDE është IDE është shumë ngjashëm me ata toolbarin e Wordit dhe mund të thoshja dhe mund të thoshja për shembull raste të tilla që janë CodeBlocks, Dev++ etj. Etj. E shkruajmë dhe këtë. IDE është shumë ngjashëm me toolbarin, është shumë ngjashëm me toolbarin e Wordit, e programit Word, Microsoft Office Word. Pikë. Kemi ezauruar dhe pyetjen e 5. Bëjmë edhe rregullimet përkatëse të sintaksës kur kemi bërë gabime drejtshkrimore. Për shembull code blocks, sa ja duhet më të madhe. Bëjmë më të madhe. Dev po e bëjmë të gjithë më të madhe, dev ca plus plus. Edhe interpret po. Janë 2D, duhet 1, janë gabime që vijnë nga shpejtësia drejtshkrimore. Është shumë i ngjashëm i e vogël me toolbarin e Wordit. Besoj se tani është e qartë. Pyetja është e zaruar mjaft mirë. Kalojmë tek pyetja 6, e cila është një ushtrim. Tregoni se çfarë tregon algoritmi BlockScheme më poshtë. Është ky algoritmi BlockScheme. Shkruani kodin përkatës C++. Një ushtrim mjaft domethënës, sepse këtu kemi zgjidhjen e ushtrimit nga ana e algoritmit BlockScheme, por ne do japim përgjigjen e saktë duke pasur parasysh algoritmin. Kjo e vënë në provë nxënësin për treguar i ka të qartë algoritmin apo jo, dhe a di të interpretoj. Do japim përgjigjen, çfarë ndjer si rezultat ky algoritm dhe do shkruajmë kodin në C++ në një nga compilerat, qoftë compileri dev, pra qoftë IDE dev, code block, në rrasën tonë ne kemi programin code blocks, që është një IDE, mjaft i mirë këj, dedikuar për gjuhën e programimit C++, tu është kryuar një projekt me emrin, jemi në kodin porimor të projektit teste, por mund të përdorim gjithashtu edhe Dev C++, edhe ky është një compiler mjaft i mirë i dedikuar për gjuhën e programimit C++. Ktu është krijuar një skedar burimor me emrin teste.cpp, të gjithë skedarët në të ndërtuar me gjuhën e programimit C++ kanë prapashtesën .cpp. Pa humbur kohë, ne të japim një përgjigjen e saktë për sa i përket këtij algoritmi. Atëherë interpretojmë algoritmin, shohim që në fillim pra në fillim lexojnë pikërisht variablat R, S dhe P. Pastaj shohim që rrezja, për kushtin rrezja më e madhe se 0 që mund të futet nga tasia. Kjo në qoftë se është e vërtet, na kryen këto kalkulime. S ja barazi me 3.14 R, që shumëzon R, që shumëzon R, 3.14 është vlera e numrit pi, konstantës pi, e cila në rasin ton është përdorë për llogaritjen e sipërfaqes së rrezit. Sepse r-ja barabart me pi, dhe më së barazi me pi r katror, na jep sipërfaqen e rrezit. E njëta gjë, tani dhe më poshtë interpretohet kështu, dhe këtu kemi 2 që shumëzon 3.14 r, kjo është formula që llogarit perimetrin e rrezit, pra 2 pi r na jep perimetrin e rrezit. Pasi janë bërë kalkulimet, afishojnë rezultatet, afishon s dhe p. Në qoftë se rrezja nuk është më madhe se 0, se e gabuar, nuk ndodh asnjë gjë, programi përfundon. Pra, ky është algoritmi, atëherë është mjaft i thjeshtë, ky është një algoritm i degëzuar. Pra, tipi i degëzuar i algoritmit dhe kur kemi degëzim do përdoret instruksioni if. Pasi kemi atëherë do japim këtë përgjigje, ky algoritm i jep si ose kthen më saktë
ky algoritm. Kthen, mund të them ose jep. Kthen si rezultat. Kthen si rezultat përfundimtar. Kthen si rezultat përfundimtar. Si përfaqen. Dhe rrezën, fani dhe perimetrin, si përfaqen dhe perimetrin. Kthen si rezultat përfundimtar logaritjen si përfaqen dhe perimetrin. E rrezit të logaritur e rrethit të logaritur për çdo rreze r. Çdo rreze r më e madhe se 0 që fusim nga tastiera. Ose që futet nga tastiera. Sakt, që futet nga tastiera. Pik. Pak a shumë, kjo është përgjigje e sakt dhe përmledhur, ne kemi dhen përfundimin e sakt, qa kësien si rezultat të vërtet përfundimtar, ky algoritm, kësien, si përfaqen dhe perimetin e rrethit, të logaritur për çdo rrezë r, më madhe 0 që futet nga tastiera. Kjo do ishte përgjigje e sakt. Shkruat me e, shkruajmë sakt, pra, që futet nga tastiera. Atëherë zhvillojmë pikërisht kodin burimor. Kodin dhe nëse mund të zhvillojmë në këtë pjesë, në do të zhvillojmë më mirë në programin ton Dev C++, për faktin e thjeshtë, sepse është i dedikuar për gjuhën e programimit C++, ne kemi bërë një formatim mjaft të mirë të këtë editorit, të këtij editori, dhe user friendly themi ne, dhe është më sakt pasi ta përpunojmë këtu programin dhe pastaj ta kopjojmë kodin, ta çojmë pikërisht në testin ton në Word. Pasi kam bërë këtë gjë, atëherë ne kemi përcaktuar në strukturë pikërisht programin ton, në kryefare kemi këto që quhen library ose klasa header files, të cilat në këto klasa duhen përfshirë patjetër në program për faktin e thjesht sepse programi është më i kompletuar, më i plot, na ndihmojnë shumë në zhvillimin e programit. Këto përfshihen nëpërmjet direktivave përprocesorike dhe direktivës thurje include. Atëherë, e domosdoshme për të përfshirë në program është thurje include iostream, pra është klasa iostream. Të gjitha të tjerat janë shtesë. Gjithsesi, e mira është që se në program, kur ne krijojmë një program në C++, ti përfshijm këto klasa. Nuk janë të detyrueshme për programin ton tani, por e mira është që ti përfshijm. IOStream dhe IOManip janë dy klasa që duhen përfshirë në mënyrë të domosdoshme. IOStream është domosdoshme, IOManip input output manipulation na ndihmon jashtëzakonisht për të dhëna të formatizuara, për të outputet, themi ne, për të ndjerë të dhëna të formatizuara. Atëherë ne kryefare bëjmë një comment program. Program për sipërfaqen dhe perimetrin e rrethit. Për sipërfaqen, sipërfaqen dhe perimetrin e rrethit. E rrethit. Ky është komenti i cili nuk ka asnjë efekt, nuk krye. Kemi librarit. Këtu kemi direktivën using namespace std për përdorë në mënyrë globale të gjitha komandat në librarinë e C++-it. Int main, gjithë programi unë zhvillojt pikërisht në int main. Atëherë në int main unë zhvilloj këtë program, bëj dhe një komend, kjo është funksioni kryesor. Kryesor, apo mund të themi ndryshe programi kryesor. Gjithë shka zhvillojt u dhe lidhet me këtë.
Atëherë, zhvillojmë programin ton, duke u nisur pikërisht nga algoritmi ynë Blockscan, është pikërisht ky algoritëm, pra nga algoritmi ynë Blockscan, atëherë në fillim fare do deklarojmë ato që quhen variabla. Dhe konstante. Në rastin ton, nëse kemi rreze çfarë do që mund të fusim këta stjera, deklarojmë pikërisht me float variablin ton r, por edhe si përfaqja dhe perimetër mund tjetë i çfarë dosh në rastin ton, s dhe p. Ne këtu bëjmë deklarim në një resht, pra kemi deklaruar tre variabla njëkohësisht me qenë se janë të njëjtit tip. Shkojmë, deklarojmë gjithashtu edhe një konstante numerike, deklarojmë konstantën pi, atëherë, const, e mira është ta bëjmë me kështu, me konstante, const, float për e bëjmë dhe këtë, është e tipit lënave float, pi, emri, barazi me 3.14. Në këtë rast, ne kemi bërë, dhe deklarim dhe inicializim të, kemi bërë deklarim dhe inicializim të këtij variabli, të kësaj konstante. Rastin ton, konstantet janë variabla të pandryshueshëm, ato kanë një vlerë dhe vetëm një. Nga të dobishme këto në përfshirjen në për programe, shkojmë. Gjë e parë që do bëjmë, do japim një njoftim. Pasi kemi deklaruar variablat, japim një njoftim. Afishimi të dhënave bëhet me operatorin si out ose cut, ndryshe, fusni, rrezën r të rrethit, fusni rrezën r të rrethit nga tastiera, 2 pika, end line. Përsëri dhe një end line, kalojmë dy rreshta më poshtë, kjo për output më të mirë të dhënave. Atëherë, japim një njoftim tjetër, ku përsëri do themi rrezja. Rrezja e rrethit r është e barabartë, lëmë një hapësirë, pikpresje. Në rastin tonë nuk përdorim me line, operatori që përdoret për përfshirjen për futjen e dhënave nga tasia është operatori i mjaft i njohur sin. Sin, atëherë, e kopjojmë sin, fusim pikërisht të rrezën e rrethit, pra në rastin tonë rrezja e rrethit përfaqësohet me variablin r. R sa të p janë të pa inicializuar sin r, të thoshim. Dhe tani programi ka arritur në fazën ku e thjesht futin të dhënën nga tastiera, pasi kemi përdorur këtë gjë. Do përdorim pikërisht, kemi degëzim, shohim block skemën, kemi pikërisht degëzim. Në qoftë se rrezja më e madhe se 0, do bëjmë këto llogaritje, në rast të kundër mbaron programi. Atëherë, ne mund të thoshim if. Sa që kemi degëzim, kemi instruksionin if, if r më e madhe se 0, if r më e madhe se 0. Brenda klafave gjepërushe, do bëjmë pikërisht këto llogaritje. Do thoshim seja është e barabartë me pi r katror. Pi r r, më thoshim ndryshe, pi që shumëzon r që shumëzon r. Kjo është formula për llogaritjen e sipërfaqes dhe perimetri p do të ishte i barabartë me 2 pi r, 2 që shumëzon variablin pi që shumëzon rrezën r. Pikpresje. Për nxënësit do ishte mira që ne të shtonim edhe një instruksion else çfarë ndodhte ku kundërshtohet kushti i vërtetësisë për r më e madhe se 0, atëherë else përsëri në klapa gjerpërushe mund të thoshim kut, programi përfundon. Programi përfundoi. Line dhe më thoshim këtu exit. Është përdorur i dhe else, por ne do tani të afishojmë pikërisht të dhënat për këto rezultate. Atëherë, cilat janë të dhënat për rezultate? Ne do afishojmë pikërisht rezultatet tona, apo jo? Kut do thoshim sipërfaqja s e barabartë
len një hapsir me vet variablin ton sa që logaritëm sa e madhe end line ndërsa perimetri perimetri p baraz afishojmë rreth përfundimin p end line. Në këtë rast themi se kemi mbaruar programin, kompilojmë dhe ekzekutojmë dhe shikojmë rezultatin. Nëse nuk kemi bërë ndonjë gabim sintakse, do kemi ekzekutim të saktë dhe do kemi rezultatin që na pritet. Në rast të kundërt, compileri programi do na njoftojë për gabimin dhe në cilin rreshtë është ky gabim. Ekzekutojmë compile and run ose F11 nga tastiera, në rastin tonë jemi në dev C++. Është e sakt, besoj, fusni rrezin rreth rrethit nga tastiera, rrezja e rrethit R, për shembull 2.1, enter, sipërfaqja S barazim me 13.8464, perimetri 13.188. Është e qartë, por ne që tregojmë që kemi një program të saktë, për saktësinë e tij, e provojmë një për vlerën 1 dhe minus 1. Ekzekutojmë përsëri programin. Atëherë, rrezja e rrethit R barazim me 1. Po, mëse sakt, pra pi rë 4, pi që shumëzon 1 her 1, dhe dali 3.14. 2 pi rë, 2 her 3.14, 1 dhe dali 6.28. Është sakt, provojmë një të problem negative. Provojmë problem negative, minus 1. Programi përfundoj. Shikoni si përfaqja dhe perimetri, nuk dalin më të vlera që na dolën për vlerën 1. Pra, programi ynë ka përfunduar. Besoj është e qarta që duhet të shpreh dhe pikërisht këtë kod burimor, unë do ta kopjoj të gjithë dhe do ta çoj pikërisht në programin tim në Word. Ctrl+C, shkoj pikërisht në Word dhe këtu pikërisht në këtë pjesë do ta kopjoj me Ctrl+V. Pra, kemi kopjuar pikërisht të kodin, dhe kjo do jetë kodi dhe zgjidhja përfundimtare e ushtrimit. Një ushtrim mjaft domethënë dhe mjaft formues. Pyetjet e tjera 7 dhe 8 jep në kuptimin e tipit të dhënave, char float double bool, cilin nga operatorët më poshtë jep kuptimin e operatorit negacion jo. Ushtrimi 8 është më i thjeshtë. Kjo është jo baraz, baraz më madhe baraz end ose jo. Kjo do jetë përgjigje e saktë. Zgjidhni mirë pikërisht 8-ën, meqense është fare e thjeshtë, elementare. Pra, shtatet, këtu të ndalemi, shkojmë të format dhe e ngjyrosim me ngjyrë jeshile. Kjo do jetë përgjigje e sakt, përsa i përket pyetjeve të tjera të tipit dhe teorik, atëherë jep një kuptim dhe tipit të dhënave. Qatë tipit të dhënave? Kjo të regon një karakter ose një numër të plot, pra tipi karakter tregon karakter ose një numër të plot. Pra mund të thoshim tregon karakter ose një numër të plot. Përgjigja e sakt, bëjmë formatimet e dura, formatimet e dura me ngjyrë jeshile, e njëjta gjë, besoj sa është e qartë, ajo që duhet të them, kalojmë pikërisht tek float, po float çfarë tregon? Edhe float e double tregojnë numra dhe këta, tregojnë numra real çfarë do, po dallimi është se float ka mallësi 4 byte, ndërsa double ka mallësi 8 byte, pra zënë më shumë vend në memori. Atëherë, këtu do të themi përgjigjen tregon, i formatojmë në fund, tregon
një numër çfarë do tregon një numër çfarë do tregon një numër çfarë do ose real se në lutë tregon një numër çfarë do ose numër real me madhësi me madhësi 4 byte. Kaq për lëmë, mund t'jep në një shemull, për shemull, 12 ose 12.25. Kjo është një numër flotë. Edhe këtë e formatojmë home bold në ngjyrë jeshile dhe e kopjojmë më poshtë. E kopjojmë CTRL-C, shkojmë në poshtë CTRL-V. Edhe këtu double të regoj një numër real ose një numër çfarë do, por me madhësi këtu e dalimi 8 byte. Ky është dalimi dhe më vjet float dhe byte. 123 për shembull, po them këtu. Bool, çfarë janë vlerat boolean ose tipit të dhënave boolean? Mund themi tregon vlera logjike. Pra tregon vlerë logjike, merr një nga vlerat. Merr një nga vlerat true or false, e vërtet, pra merr një nga vlerat true. Që do të thotë e vërtet. E vërtet. Ose merr vetëm një nga vlera true e vërtet ose e gabuar. Ose e gabuar false në anglisht. False në anglisht. Kjo është ideja e kuptimi i shkurtuar, themi ne, i vlerës booleane një ndryshëm, se variabli boolit zakonisht vlerat booleane përdoren kur krahasohen dy masi, për shembull dy numra, supozojmë. Atëherë formatojmë vetëm me ngjyrë jeshile dhe them se kemi përfunduar edhe të pyetjet të shkurtër teorike. Gjithnjë nxënës duhet të ketë të qartë edhe vlerësimin me pikë në plotësimin e ushtrimeve dhe pyetjeve. Dhe në varësi të peshës së pikëve dhe sigurisë, ai mund mos ta nisë pyetjen njëra pas tjetrës, mund mos ta plotësojë thjesht njëri pas tjetrit, por do të zgjidhë njëherë të gjitha pyetjet që ka më të lehta dhe ushtrimet që ka më lehtë për t'i bërë dhe për t'i realizuar. Kalojmë pikërisht ushtrimin 9. Ushtrimi i parafundit dhe pyetja 10 është një pyetje teorike, e cila nuk është e vështirë, 2 ose 3 fjali maksimumi. Shojmë ushtrimin 9. Korrigjoni gabimet në shkrimin e mbushur dhe plotësoni vendet bosh me vijat të ndërprerë në kodin burimor C++ më poshtë. Tregoni se çfarë paraqet programi. Dhe ky është një ushtrim faliqe i thjesht, program për strukturën for. Atëherë, kur themi program për strukturën for, këtu kemi një komend. Komend në një rresht. Dy vija. Include IO stream, include iostream, e plotësojmë me ngjyrë jeshile, include iostream using namespace etd. Këtu shohim që këtu thot ushtrimi do të lexuar mirë ushtrimi, korrigjoni gabimet, pra edhe gabimet st është pak e bolduar për të treguar që këtu kemi gabim using namespace std, duhet dhe një d standard, shkurtimi fjalës standard. Int main, edhe këtu mungon diçka, duhen dy klapa rrethore. Të gjitha këto do t'i bëjmë me ngjyrë jeshile për të treguar që kemi zgjidhje. Përsëri kemi një, këtu kemi një int i am. Këtu kemi një deklarimin e një vektori, edhe vektori që tipit numrave integer të plot, po shohim që këtu mungon diçka. Çfarë mungon vektori në inicializim kur japim vlera, pra? E nisim me këta gjarë përrushe, këtu do të mbyllë klapa gjarë përrushe.
pra, e mbyllin klapën gjepërushe. Ne një kohësisht duke korrigjuar edhe shofim dhe përmbajtën ushtrimit, qëfar të rëgon, në është deklaruar një konstante, pra numri elementve të këti vektorit, pra masia e vektorit, është deklaruar e vektor, është deklaruar variabli kontroluës i unazës, është deklaruar një variabl tjetër, double, por doble është efeksuar, bold, pra doble, nuk thua doble, por doble, pra double. Kemi deklaruar një, një variabl tjetër të tipit double me emrin p. E kemi inicializuar të p në barazim me 1, me një në vetëm edhe që mund kemi prodhim, p, p barazim me 1 mungon pikë presja. Atëherë edhe double dhe p me ngjyrë jeshile, me ngjyrë jeshile, dhe besoj është e qartë. For i barazim e 0, i më vogël se me dhe i plus plus, kemi përdorë strukturën ciklike for, paja barabart me p që shumëzon a i. Atëherë është e qartë, ne na shumëzon çdo element i vektorit, çdo antar i vektorit. Atëherë ky ushtrim me njerë na qonë në përfundimin që logarit prodhimin e antar pas elementet e ti vektorit. E në d përsëri është e bolduat, e bëjmë njërë jeshile dhe nuk duhet e në d, po kemi arruar dhe një l, pra end line. Pjesa e korrigjimit është bërë, pjesa e plotësimit është bërë, tani ato gjëra që mungonin edhe këtu presje, po gjithçka besoj se është e plotësuar në këtë program. Përshkruani shkurt se çfarë praqet programi, çfarë kthen rezultat kur ekzekutohet. Unë po ja përgjigjem këtu direkt kur ekzekutohet. Kaloj më poshtë, më poshtë formatimet e duhura dhe japim përgjigje. Përgjigja ky program logarit, ky program logarit prodhimin e 6 antarve të vektorit AM. Prodhimin e antarve të vektorit me përmas me 6 element ose me përmas më barazim me 6 me përmas e mine përmas më barazim me 6. Kjo është gjuhë profesionale që du përdorë ose mund themi me 6 element, me 6 antar, me 6 antar. Kemi dhënë dhe përgjigjen e saktë dhe këtu kemi përfunduar dhe pyetjen e 9 që në këtë rast ishte një ushtrim. Mjaft kuptim plot dhe ndasë duhet të ketë njohuri për vektorat dhe për matricat, pra dhe për strukturat ciklike for. Në fakt ky ushtrim është reduktuar, domethënë është nuk është bërë afishimi i vektorit, sepse nuk ka qenë ai qëllimi, ne na duhet çfarë bën ky program. Ky program llogarit pikërisht prodhimin e këtyre numrave. Pra do dalë ai si rezultat. Në rezultat ai do dalë. Dhe pyetja e 10 shpjegoni kuptimin e shprehjes Java është një gjuhë dinamike. Pyetja e 10 është plotësuar paraprakisht, pra kjo do ishte përgjigja. Java mundëson ripërdorimin e kodit ose mundëson shtimin e klasave bazë të saj, të cilat janë klasat e krijuara për qëllime të përgjithshme. Të tilla janë Java input output, pra java.io ose java.language tank e tjerë. Dhe këtu kemi mbaruar testin të dashur miq. Besoj se ka qenë një test mjaft i dobishëm, i menduar me mjaft kujdes, i bazuar totalisht te kurrikula e gjimnazit, në kapitullet e fundit, dy tematikat e fundit, dhe mjaft formues. Nxënësi që arrin ta zgjidhë këtë test, siç është zgjidhur këtu, është një nxënës ekselent, shumë i mirë. Ku bën një zgjidhje të plotë. Ky është testi numër 3 për klasën e 10 gjimnaz. Të dashur miq, miru pafshim dhe miru takofshim në testet dhe mësimet e tjera.